keni vogë, luge keni vogë, se të kështë të ndërë, që janë ka e kështë vëndori, kom thirë në dara, se din ju gjithë, në ekipë, nuk është në ekipë, ajo është drejtar, edhe pak unë kjo minister. Ti, jipi atësaktën të ashtë ekipë. Unë ja caktoj, se ja kemë caktu gjithë. Mujë mi atësaktu dhe ti rëtë mirë. Ja mujë mi atësaktu. Hajde, esi, bro. Ski nevoj ish, morë. Ju thirë në dara, nuk ju kom thirë filma, ju kom thirë në dara. Për ndryshe, kom shumë pytje, për dytë, për dytë. Je ka e kështë dorë. Zati, cvekla, nuk ka, më së nuk shëtë me antinë. Si lo si në komision? Si lo ti si në komision. Pse ti ki frikë me morë me pytë, ministri që ka ndodhë dhe vejë? Po në për të darash me drejtorin. Po në erën për të darash. Darash me drejtorin. Po kjo mësu, si deputet, mësu, mësë mi respektu reglat, o shku ka bo shkelja atje, nga ka qitë foqen e zezë, e ka këthy këforin veri, edhe nuk është në gjendje, marë mu përgjegjë këtu vetë. Pse duhet me pas drejtorin me vetë? E pas këtirë për show mediatik, unë këtu s'jam... Show mediatik, ju e keni zbulu. S'jam i gatë që më të gjumë. Hajde dhe ti e në verë, hajde asin edhe ju. S'jam i gatë që më të gjumë. Ditën e mirë, bërë. Ditën e mirë. Vazhdoni. Unë i përgjëzaj policinë e Kosovës për gjitha të punë, për gjitha të mund, për gjakun që o delë, për atë pjesë. Mirë po që kemi pas bërgjë, ty në hajgargjive politikë, edhe gjakun që o delë me në këthy rezolutën 1244 edhe me në këthy këforin në veri. Qërshajat e para të aneksimit territorit Kosovës. Edhe thojnë show mediatik, e show në bojnë këta, këta e ty e shi që të bërë. Ju falim dhe show. Përse e barazuat njësin speciale me grupe të organizuara në veri nga Serbia, duke kushtuar me marrëveshje tërheqjen e njësin speciale me tërheqjen e këtyre grupeve kriminale që janë pararoj e strukturave paralele. A e din ministri që me këtë veprim i ka pranu strukturat paralele? A e din sa mundi është bërë që njësia speciale me siguru sovranitetin e Kosovës në vend të forit? E jo me u tërhek njësia speciale, mësë me gudzu ma me shku në veri, pa lehen e këforit edhe me u këthy këforit që i vjen me u këthy me vite mrapa. A e din që kësë zëvën që i njësi speciale me këforin është thim i rezolutës 1244. Lejimi i tabelave, Kosovska Mitrovica në veri është hapi par i Zajednicë, në baza regionale. A do të thotë që kësë është hapi par i ndarjes e Kosovës. Refuzimi i gazit Amerikan dhe pranimin heshtje e atyrus do të thotë që Kosovën po orientoni nga Rusia dhe Lindja dhe po e tëmtoni gjdo proces që është arrit me dekadat të tëra orientimin proper e dimur. Qëfar ploni kanë me këtu veprime? Këto ishë në pytjet e mija që këm poshë me abo ministrë, po ashtu këm poshë pytje plët për drejtorin e policisë.